ka raste të tjera. Besoj ju jeni në gradën më të lartë për një shqiptar në Po, por ka edhe shqiptar të tjerë që kanë grada të tjera, ka karabinier shqiptar, ka marshall shqiptar, edhe jo, jemi goxha, jemi goxha. Kemi filluar me origjinë shqiptare normalisht, po kemi filluar të jemi goxha. Ndërkohë, prindrit, si e shprehin kënaqësinë për këmbguljen tënde? Prindrit janë shumë krenarë. Janë shumë krenarë në radhë parë sepse me edukatën që kam marrë nga ato, kam marrë jo vetëm kokëforcim, po edhe mundimin për me ndihmuar të tjerët, sepse në qoftë se kam, siç e thash përpara, në qoftë se kam zgjedh me bo një punë të tillë, është që të ndihmoj personat, të ndihmoj edhe kolegët, jo vetëm personat e tjerë, jo vetëm civilët. Edhe prindit janë shumë shumë krenar. Edhe unë jam shumë krenar për ato, se po mos kishe për ato, nuk do kisha pas kurrë një mentalitet të tillë. Për prindrit të cilët që të mos preke Italinë e vështirë të fillimit e lanë të gjyshrit, edhe me ata me siguri lidhje fort. Po, shumë. Fatkeqësisht të dy gjyshrit nuk janë më në jetë, por edhe me ato ka pas një lidhje shumë të fortë, por lidhje shumë të fortë me gjithë familjen. Sepse edhe njerëzit që janë në Shqipëri tash i kam kushuri, sonaxhaj, i kam shumicën e familjarëve i kam në Shqipëri. Edhe them që, jo them, po i takoj çdo vit. Çdo vit kam qejf të kthehem në Shqipëri për ja 3-4 ditë, paktën vetëm për me e pa kursin qytetin tim edhe për me takuar njerëzit e mi. Kështu që Asnjë shkëputje. Ja. Ndërkohë, je i martuar dhe ke fëmijë? Jam i martuar, jam pa fëmijë akoma, por e kemi në mend. Mu duk sikur po, pash një fotografi me fëmijë, po. Do kesh qenë ti i vogël. Duhet kenë qenë unë i vogël, po. Jam i martuar, kam me 22 shtator, bëj një vit që jam i martuar. O, të trashëgohesh. Ta din do me thënë aty, që kapiteni është i zënë. Zonja shqiptare apo italiane? Italiane, italiane. Është italiane, është e vendit që ti tashmë i përket dhe nuk kam asnjë dyshim. Dhe dua të kthehem edhe pak në Torino, nëse më lejohet gjithmonë, unë e bëj pyetjen, ti më thuaj ndalo, sepse Torino është shumë sfiduese si karrierë për ty. Punon praktikisht gusht 2023, gusht 2025 si komandant i njësisë hetimore të Torinos dhe jeton krime të rënda, vrasje e krim të organizuar. Domethënë ky është një moment shumë sfidues për karrierën, besoj edhe momenti që të solli këtu ku je. Shumë, shumë sfidues sepse, do të thënë, kanë qenë disa krime që normalisht krimet e rënda nuk është aq e thjeshtë ti zbulosh, do me thënë. Por kam pas fatin që kam pas kolegë që më kanë ndihmuar shumë, sepse komandanti pa bashkëpunëtorët e vet nuk shkon me asnjë vend. Edhe unë kam pas fatin që si në periudhën e formimit, si edhe në këtë periudhë kam pas kolegë me gjithmonë shumë të mirë edhe që më kanë ndihmuar shumë. Kështu që duhet i falenderoj ato në qoftë se po eci deri tash edhe jemi duke bërë intervistën bashkë. Ky fakt ja dedikon bashkëpunimit me njerëzit, komunikimit, faktin që ti je zhvilluar. Ti je një djalë këmbgulës, një djalë që bashkëpunon dhe kjo të solli në këtë moment kur ti ke më shumë mundësi që të tregosh veten dhe të bësh atë që ke dashur nga fëmijëria, të bësh mirë njerëzve, ti ndryshosh jetën për mirë. Ka pas një moment që të duket sikur dështove dhe nuk e bëre dot atë që doje, në kuptimin e ndihmës për një fëmijë apo për një njeri që të ka dhëmbur shpirti, apo kjo punë nuk të lë shumë mundësi empatie? Të themi që momentet e vështira janë, nuk mund të them që s'ka pas momente të vështira dhe nuk ka momente të vështira, por siç thash përpara, në qoftë se bën punën me shpirt, me zemër edhe me vullnet, nuk ka asnjë vështirësi që nuk mund të mposhtet. Që normalisht ka pas vështirësi dhe do ketë vështirësi të tjera. Por shpresojmë që të kemi po këtë vullnet edhe po këtë forcë. Po, probleme nga ato që thoshin komentuesit, wow, ku është ai kapiten në një zonë që Të mbledhur, si me thënë, njerëzit duan njëri tjetrin. Ke, ke të tilla probleme? Me atë që mund ta quajmë racizëm, por çik e vështirë sepse nuk e di, domethënë. Jo. Jo, jo, jo. Unë në qoftë se e, kam arrit e, të bëhem karabinier, është sepse nuk kam pas kurrë e, probleme të tilla. E, kam pasur fatin, siç e thash përpara, që e, të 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 kisha të bëjsha me persona shumë pozitiv, me persona mikpritës, edhe nuk mund të them që kam pas paragjykime në asnjë lloj paragjykimi. Normale, emri im është Armir Gjeçi, kështu që jam me origjinë shqiptare, po unë nuk e mohoj, por nuk mohoj as që jam në shërbim të shtetit italian. Kështu që nuk nuk ka asnjë lloj asnjë lloj kriticiteti në këtë këtë pikëpamje. Do me thënë, djemve dhe vajzave shqiptar të 94-ës apo të 2004-ës, të cilët janë në përpjekje për t'ia dalë në jetë, nëse do i thoshe diçka, ta zëmë se jeni një klasë ku shkolle aty dhe shkon për të dhënë leksione kundër bullizmit, po dhe kundër racizmit edhe kundër dorëzimit të të rinjve në një botë me mure, me shumë mure. Çfarë do i thoshe? Atëherë, radhë parë që të largohesh nga vendi yt nuk është i thjeshtë. Nuk është gjë e thjeshtë, sepse është një një sakrificë shumë e madhe nga ana parë nga gjuha, sepse flet një gjuhë tjetër, duhet të mësosh se të bën një gjuhë tjetër. Edhe nga konteksti, domethënë që është kontekst komplet ndryshe nga konteksti ku ke qenë përpara. Unë i them mos dorëzohen kurrë. I them të bëjnë shkollën që duan të bëjnë, sepse shkolla është më e rëndësishme, kultura është gjëja më e rëndësishme që na ndihmon. Që na ndihmon për çfarë? Na ndihmon që të bëjmë punën që kemi qejf. Kështu që mos të dorëzohen kurrë, edhe kur vështirësitë e jetës do i ndalojnë, ato mos të ndalojnë kurrë, sepse tash unë nga nga punëtor që isha, u bëra bëra punën që e kisha qejf. Edhe që dëshirosh. Ky momenti që ti shkon punon sepse ti duhet të punoje. Ti nuk mund të rrije të prisje vitin tjetër. Hajde presim. Ti u futa në punë. Patjetër, nuk është në karakterin tim. Prindit prindit e mi janë punëtorë, kanë qenë punëtorë gjithë jetën edhe unë kam marrë nga ato. Kështu që nuk mund të rrisha dot dorë në dorë. Duhet duhet gjesha se të bon një një gjë për të bërë. Çfarë pune bëre atëherë? Punë druri, punoje në Po, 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 në fabrikë, fabrikë. Punove në fabrikë. Nuk e dije, po e mësove edhe atje. Po, po normale. Janë janë punë që duhet t'i mësosh se s'bën, se për ndryshe nuk të mban njeri në punë. Prandaj këtë shikoja, nuk shikoja vetëm faktin se çfarë arrite ti, po të gjitha sfidat që kalove dhe mos dorëzimin, po vazhdove, vazhdove deri në fund. Të ka ndihmuar karakteri i, i nuk e di se ndonjëherë unë mendoj fëmijëria është shumë e rëndësishme për një njeri dhe ti kur kthehesh pas te ato 6 vitet në Durrës, mendon që të gjitha ato prind, i familja jote, ai vend, Shqipëria vetë të ka ndihmuar ty të të jesh ambicioz, kërkues, të shkosh deri në fund. Patjetër që po, patjetër që po, si thash përpara, në qoftë se jam personi që jam, është saj të prindërve të mi, është saj të edukatës që më kanë dhënë. Kështu që patjetër që po. Edhe Shqipëria, domethënë vitet që kam jetuar në Shqipëri, më kanë ndihmuar sepse normalisht edukatën nuk ta japin vetëm prindit, po ta japin edhe njerëzit që janë afër teje. Të gjithë ata njerëz që janë njerëzit e tu në Shqipëri dhe po të ndjekin sot, unë ju them, kush e di sa krenar jeni me kapitenin edhe me arritjet e tij, apo ata s'të shohin si kapiten, të shohin si kushëri, të dashur, njerëz të afërt. Ashtu duhet të vazhdojnë të më shohin. Është është më se normale. Është më se normale. Ti je djali i vetëm apo Jo, kam një motër 15 vjeçe. A, ke një motër 15 vjeçe që lindi në Itali? Lindi në Itali në vitin 2009, 2009, po, 19 nëntor të 2009. A, është Aurora, po. Tani po shikoja, sepse ngatërrova emrin, është Aurora, motra e kapitenit. Po, të shohim ça duhet ça do ketë qejf të bëhet në jetën e vet Aurora. Aurora nuk ka shfaqur akoma çfarë do apo? Jo, akoma jo, por një këshillë vetëm i kam dhënë që të bëjë punën që dëshiron. Mund mos të jetë karabiniere, mund mos të jetë mjafton të bëjë punën që dëshiron edhe që ka qejf të bëjë. E di çfarë, shumë njerëz thonë që kjo është e vështirë, domethënë edhe pse ti je një shembull i faktit që i dilet, shumë të rinj që shikon janë të dorëzuar dhe janë ata që se të dorëzohesh, domethënë që pastaj t'i kthesh sytë nga droga, t'i kthesh sytë nga substancat, t'i kthesh sytë nga jo vetëm emigrimi, emigrimi nuk është dorëzim, është një lloj përpjekje. Po dorëzohen, të rinj që dorëzohen. Edhe thonë nuk ka punë për të gjithë, nuk është e vërtetë që ka punë për të gjithë. Edhe në Shqipëri madje kanë një lloj besimi që puna e ndershme nuk të jep asgjë. Nuk di, nuk di të them. Unë di vetëm duke marrë shembullin tim, unë kam arrit të bëhem karabinier sepse e kam dash edhe kam mësuar, kam studiuar për këtë gjë, edhe si puna ime, edhe shumë shqiptarë të tjerë e kanë bërë. Ka shqiptarë që janë mjek, ka shqiptarë që janë onkolog, ka shqiptarë që janë avokat. Domethënë, simas meje nuk duhet ato njerëz që thonë kështu nuk duhet të dorëzohen kurrë, sepse përndryshe solucionet janë, ka solucione të thjeshta, po në jetë të jetosh me ndershmëri është gjëja simas meje gjëja më e mirë.